Okay, si që e anonçuam edhe pak më herët në hyrje të emisionit, do të kemi intervistën tonë të përjafshme me mjeku popullor doktor Ylli Merja, i cili do të jetë sigurisht nga farmacia e tij, nga biofarmacia e tij në një lidhje me Skype për t'ju përgjigjur pyetjeve që ju keni dërguar dhe që janë të shumta në lidhje me shqetësime të ndryshme. Në fakt ne shtruam disa sëmundje për të cilat do të ishte i gatshëm doktori për t'ju përgjigjur, siç ishte reumatizma, tensioni, diabeti apo edhe gjendja gripale. Gjithsesi pyetjet tuaja janë të ndryshme, të shumta dhe jashtë këtyre sëmundjeve, absolutisht brenda kohës dhe mundësisë që do të kemi, do t'ju përgjigjemi hap pas hapi. Fillimisht do ta përshëndesja doktorin direkt nga biofarmacia e tij. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që u kam në studio në këtë lidhje me Skype, siç kemi vijuar përgjatë kësaj periudhe të realizojmë intervistat tona. Do doja t'ju pyesja fillimisht doktor, si keni qenë gjatë kësaj jave, që nga java e parë kur bëm intervistën tonë? Shumë mirë, si gjendje shëndetësore, si punë, po thuaj se kemi qenë bashkë me stafin shumë të ingranuar në drejtim të kthimit të përgjigjeve për njerëzit dhe jeni munduar që me ato mundësi tona t'ju zgjidhim me të vërtet problematikat e tyre. Qartë, doktor, ju shoh përpara me vajdafine, propolis, uthullmolle, çara të ndryshme, besoj janë këto çara që do të rekomandoni sot? Po, sigurisht, neve edhe para dy javësh së bashku realizuam në studio një emision dhe unë duke ditur që viruset kanë ato bimët e tyre në natyrë që i luftoj, atëherë diskutuam për diçka, po tashi kemi një periudhë kohë rreth 2-3 javë që si thua që dhe ajo përvoja jonë sa po vjen edhe po fuqizohet, po kristalizohet më mirë, piqet, si themi, në drejtim të një rrugë për ta mbajtur, të minimizuar dhe pse jo edhe amplituda e tij të jetë gjithmonë në nivele shumë të ulta. Pra, edhe atëherë ne diskutuam, po tashi ne mund të bëjmë një përmbledhje të shkurtër. Po, besoj se keni arritur në një konkluzion gjatë kësaj periudhe apo jo, qoftë nga telefonatat e shumta dhe shqetësimet që kanë patur qytetarët. Po, patjetër. Edhe atëherë unë nuk ju thash kot që neve kemi aq profesionalizëm sa njerëzit me koronavirus me të dimë se si mund t'ju japim ndihmën tonë. Atëherë shkurtimisht mund të veprojmë në këtë mënyrë. Nëse kemi një person të prekur nga viroza, qërën si ka një grip që më jep një temperaturë. Së pari, mund të masazhojmë për balë një burimi nxehtësie në një temperaturë mbi mesatare, mbi 45 gradë, dhe trupi i të smurit mund të masazhohet me rakin dhe me një paracetamol ose aspirin të shtypur në tërë. Së dyti, mbasi ky masazh ka përfunduar rreth 15-20 minuta, mund ta marrim ta mbështjellim mirë me rroba që ky të nxitet për të djersitur dhe ndërkohë përgatitim atë ponxhin që është përgatitur historikisht në Doktor, për ponçin do doja që të na e sillni tamam recetën se kam shumë mesazhe në lidhje me ponçin. Si përgatitet dhe për çfarë do të na shërbente? Unë kam marrë të gjitha ato këtu për të demonstruar se si mund të përgatitim një ponç në kushte shtëpie. Pra, mbasi kemi bërë masazhin, e dyta le të jetë ponçi. Ponçi në kushtet e shtëpisë mund të bëhet kështu. Mund të marri afërsisht 25-30 ml raki rrushi që t'jetë e fort. Ja, për shëmbull kaq. Në të hedhi 2-3 telpin hudra të shtypura. I përdor hudrat në mënyrë që kriprat e sulfurit dhe antibiotikët që kanë këta të më ndikojnë në vrasjen e këtyre mikroorganizmave që po hynë në trupin tonë. Pra, pastrojmë hudrat, i shtypim, dhe rakin së bashku me hudrat e shtypura i nxehim mbi petrogaz në mënyrë që kjo rakit filloj dhe të më qliroj avull. Ndërkohë që rakia së bashku me hudrat mundet të vendosim të petrogazi, atëre ne të regojë më tutje. Pse duam të avojmë të qfar përfitimi do të kemi nga kjo gjë? Dhe kush mund ta përdor? Pra, të gjitha moshat, meshkujt, femrat? Mund ta përdorin që të gjitha moshat, nuk ka asnjë përjashtim. Mund ta përdorin të moshuarit, pasi edhe vetë këta janë si me rezistencë më të ulët,
dhe kanë predispozicion që edhe qarkullimi i gjakut të mos jetë në ato nivele si një i ri. Mbasi të kemi hedhur tek filxhani i rakijës, pongjin, pra, hedhim 30 ml sheqer që të kshu raki, hedhim edhe afërsisht një lugë çaj me sheqer. Po. Dhe ndërkohë, unë dua që këto avuj që do të ngrihe nga ky pongj, ti qojmë kryesisht në bronke dhe në alveolat e mushkërisë, atje ku është me të vërtet fronti i luftës, aty ku leukocitet dhe limfocitet luftojnë me këto viruse që mundet që edhe aty të më krijojnë, si thua, vatra inflamacionit. Atëherë, për ta bërë më të fuqishëm këtë pongj, ne i shtuam hudra dhe mund të shtojmë në të edhe 10-15 pika të propolisit të bletës me rigon. Theksojmë këtu që edhe rigoni në kushte shtëpie po të bëhet si çaj, është një antiviral i mrekullueshëm. Pra, vret lloje të ndryshme të virozave. Po, dhe të mikrobeve që kemi, po. Ndërkohë që rakia nxehet, ja ku e hedhim tek filxhani çaj. Po. Brenda saj kam edhe hudrën dhe ndërkohë po bëjmë një inhalim. Pra, mund të pikim avullin nga kjo në këtë mënyrë. Vendosim dorën mbi vete, pra, kam filxhanin këtu, mori këtë ngjyrën nga propolisi, vendos gishtat në mënyrë të tillë që unë të heq avullin kështu, ja në këtë mënyrë, dhe ky avull lehtësisht futet në për këto alveolat. Kjo mund të më bëhet, mund të zgjasi afërsisht 4-5 minuta dhe nga njëherë këtë ajer e marim edhe me gojë. Mundet që të kollitemi, por nuk ka asnjë problem. Është ajo faza kur këto avuj, po patjetër, japin atë efektin dhe organizmi çfarë bën në këtë fazë. Pra, unë e ndihmoj organizmin që ai të vetë shërohet. Pra, duke marrë këto avuj. Cilët persona do ta përdorin pongjin që ju përgatitët në kushtet e shtëpisë sot? Pra, persona cilët kanë cilat simptoma? Në radhë të parë, të gjithë ata që kanë temperaturë mbi 37-37.5. Ju bën jashtë zakonisht mirë. Kjo sasi rakije, po ta quaj, që fillon t'i ulet gradacioni, pasi këtu ne po t'i vëmë një shkresë se kjo ndizet nga avujt që ikin, pra ulet si përqëndrim dhe kjo në fund të këtij procesi do të pihet. Dhe pastaj i smuri mbështillet mirë me rroba në mënyrë që të djersi. Atëherë, çfarë na ndikon kjo? Për ku më ndihmon? Po. Kto avujt e këtyre kriprave të sjufurit, alicina dhe alinina që prodohet nga hudra në momentin që ne e shtypim dhe e përzijim, janë si antibiotik dhe antiviral. Pra, aty në ato alveolat që bëhet ajo lufta e brëndshme e organizmit, kur to viruse hyjnë nga bronket dhe përhapen në përto alveolat e mushkëris, do të kjo gjë. To antireceptorët e këtyre viruseve tentojnë të ngacmojnë këto qelizat e bardha në brendësi të alveolës dhe duan të ngacmojnë në mënyrë që të hiqen sikur janë pjesë të tyre, sikur është pjesë e vetë trupit të njeriu. Dhe në këto faza, këto qeliza mbrojse nuk e njohin këtë lloj virusi, e quajnë si të vetin dhe mund të tentojnë që ta fusin në brendësi. Kur trupi e vëreqe, ajo fillon të shumohet dhe hynë në kundër reakcion me të, atëhere, trupi mundohet që të prodhoj të gjeja të armën që me se mund të vritem këto lloj virusesh. Dhe njëra mënyrë është kjo, aty ku është alveola, ajo fillon që të prodhoj mukus, ujë, ta hedhi ujë në brendësi të alveolës në mënyrë që këto viruse të mbyten. Pra, kjo është një luftë e brendshme e vetë organizmit. Së dyti, vetë këto viruse që janë futur, edhe këto kërkojnë që të mbijetojnë dhe të futen në gjakë dhe të shtetojnë edhe në për organet e tjera. Dhe organi më i afërt është zemra. Kështu që këta lloj pacientësh kanë ndikim negativ, pastaj fillon që të çorientohet edhe puna e zemrës. Atëherë, kjo raki që neve ju çojmë këto avin brenda në mushkëri, fillon që të më japi një ndikim pozitiv
Së pari, në drejtim të minimizimit të efektit agresiv të këtyre viruseve, dhe së dyti, fillon që të më nxiti pak qarkullimin e gjakut. Së treti, duke marrë dhe këto përbërësit antivirusal, ne vëmë re që efekti i kësaj në organizëm fillon që nga minuti në minut të rritet. Pra, lirohen mundët, kam frymarrje më të lirshme dhe fillon që të djersitet. Në moment që trupi djersi, organizmi bën një vetë pastrim, si thuash, edhe këto leukocitet që janë të vrarë në të luftën mikrobike, trupi i nxjerr jashtë, sepse në këtë moment ai e quan si një trup të huaj. Pra, ajo djersa që neve nxjerrim nga trupi, është, si thuash, edhe një vetë pastrim. Dhe për këtë, edhe ky ponxhi më ndihmon jashtëzakonisht mirë. Qartë. Në fund të avullit, ky ponxhi mund të pihet me lehtësi, nuk ka asnjë gjë të keqe. Pra, mund ta përdorim. Po, kjo ishte e gjitha ajo çka mund të thoshim për ponxhin, që është kërkuar aq shumë në mesazhet tona që na kanë ardhur. Doktor, kemi shtruar një pyetje, një kërkesë për gjithë qytetarët, të cilët kanë shqetësime të ndryshme. Ndoshta nuk arrin dot t'ju komunikojnë ose t'ju telefonojnë juve dhe kanë gjetur pikërisht emisionin ku ju shfaqeni çdo të martë për të bërë pyetjet e tyre. Dhe me sa shoh, ka shumë të shqetësuar në lidhje me problemet që kanë me alergjinë dhe astmën, doktor, siç janë edhe më të prekur pikërisht edhe nga COVID-19. Si mund të veprojnë dhe çfarë mund të bëjnë këta persona të cilët janë, le të themi, alergjik apo janë të prekur më së shumti nga COVID, vuaj prej vitesh nga astma dhe çfarë mund të përdorim në këto kushte? Jam në kushtet e shtëpisë. Njerëzit si antialergjik dhe antiviral mund të përdorin hitrat. Çaji i hitrave është i mrekullueshëm ose mund ta bëjnë supë me hitra. Dhe sigurisht në çdo gjell këta duhet që të hedhin edhe rigonin. Sepse nëse do të shohim mirë me kujdes atë video që ne kemi pasqyruar aty, problematikat në mushkëri vështirësohen nga këto të tre faktorë. Viruset që mund të hyjnë dhe e kanë si rreshtin e parë të frontit. Së dyti, aty po ta shohim me shumë kujdes vëmë re micelet e kërkudhave të mykut të bardhë, ajo Candida albicans, dhe së treti janë ato parazitët të cilat fillojnë që edhe këto ta vështirësojnë frymëmarrjen e mushkërisë. Dhe çift të treja së bashku këto mund të na çojnë në një problematikë shumë serioze. Atëherë, hitra është që pastron toksinat e organizmit dhe i jep një ripreskim gjithë punës së organeve të brendshme. Ndërsa rigoni është antiviral, por është një posisht edhe antibakterial. Pra, fillon që këto micele të cilat lulëzojnë, sepse tashin ka aferen të përshtatshme ajnë mushkri për të zhvilluar, edhe myqet fillojnë që të lulëzojnë. E kundër të ndodhë kur neve ju hedhin të propolisin antivirusar, dhe kundër të ndodhë pra minimizohet, zvoglohet, a i të kuret në vetë vete, kur neve hedhin në gjellë, në qitë rigon me tepricë. Të gjitha ata që ka në shtëpi, qumë shblete, mund të apërdori shumë mirë në dozat të tila, 5 mg për çdo kilogram peshë. Qa mund të jetë i voglë ose i rritur, afërsisht pesha e ti trupore, herë 5 dhe e kthej në miligram qumë shblete që mund të apërdori sidomos për rastet e alergjisë. Të gjitha ata që janë me astmë bronkiale, kanë të çajin antiviral, ose mund të gjejnë në natyrë, tashmë ka filluar që të shpërthejë, sepse natyra në Shqipëri është, në këtë fazë është e vrushme, jo vetëm në qeljen dhe në shpërtim në sytave, por kanë filluar lullet e parat pranverës, si që është tundërmushka dhe agulicia. Dy bimët e para që qeli si thuash sa shkrit dëbora, dhe këto janë shumë të mira për pastrimin e problemeve të pulmoneve. Shumë pyetje, doktor, vinë, po, e mbaruat për alergjit, besoj, po, vinë në lidhje me anemin. Një pjesë e konsiderueshme e pyetjeve që kanë ardhur, a janë të rizikuar personat që kanë mungesë hekuri dhe anemi nga koronavirusi, dhe çfarë mund të bëjnë në kushtet e shtëpisë?
në kushtet e shtëpisë për të rritur rezistencën e organizmit, për të shtuar pak hekurin në gjak, pasi anemikët kanë përqindje të ulët të hekurit, kanë atë hemoglobinën e ulët, atëherë mund të përdorim shumë mirë pak rënë sanze. Po, edhe për sanzën ishte një pyetje, janë arrit imunitetin në këtë periudhë të vështirë? Është e pa diskutuar, gjithë ushtarët e mbretit tonë Gent në atë periudhë, përdorin rënjtë në sanzës, dhe këta ishin, si të thuash, njerëzit me imunitet të plot, njerëzit që nuk i kapte gripi dhe plus që ishin shumë elastik dhe të fuqishëm. Dhe kur i pyetin ata ushtarë që i kapnin robër, ore çfarë dreqin hani juve që nuk smureni? Ata ju thonë neve pi një çaj, rënjën e cilës mbreti vetë neve nga e përgatim dhe nga e ta përdorim. Kur e morën pas ta që e parë, ishte rënja e sanzës dhe në librin botanik të bimve, kësaj bime për ndërë të mbretit i vunë emrin Gentiana. Qartë. Pra, nuk duhet ta hedhim poshtë edhe këtë përvoj, pra mund të përdorim fëmijët për shembu, një gjysmë lugë kafe po, nga sepse është i hidhur, ka një shije të hidhur. Mund ta përdorin dhe fëmijët edhe të rriturit apo jo? Po, me shtimin e moshës edhe doza e saj sigurisht që mund të shkojë deri në një lugë kafe. Kjo rrit shumë mirë rezistencën, por njëkohësisht është edhe një antimikrobik i mrekullueshëm. Qartë. Doktor, limoni në ujë të nxehtë është efektiv? Dhe ana mbron? Po, sigurisht që na mbron, fal vitaminës C, por nuk është thjesht një vitamin C, e zhveshur nga komponentet e tjerë. Dhe unë ju dhash këshillën edhe herën e parë kështu, e shtrydhim lëngun e limonit dhe e hedhim në një kohë. Në mënyrë që të mos ta trajtojmë me të nxehtë të lëngë limonit. Marim lëvoret të limonit dhe të portokallit, ju japim një val në një gjezve kështu, dhe i bashkojmë të dyja, lëngun e limonit dhe këtë çaj me lëvoreve. Kjo mund të përdoret afërsisht një deri në dy gota në ditë. E kuptoj. Çaji i hudhrës, doktor? E një çaj si limonit. Çaji i hudhrës është mirë që hudhrën ta marrim, mund ta marrim kështu siç është, ta pastrojmë thelbin, ta presim si aspirina të vogla ose ta shtypim, tua përzijmë pak kosë dhe tua japim fëmijëve. Ose mund ta marrim si hudhrën, ta hedhim në darkë në pap qumësh dhe në mëngjes, për shembull, për fëmijët një thelb hudhër, një filxhan kafe me qumësh. Dhe t'u japim në mëngjes, edhe vrasim mikrobet, edhe pastrojim organizmin nga ato parazitët që mundet që të fëmijët jenë shumëta. Qartë, doktor, personat me tension të lartë, çfarë duhet të përdorin? Tensioni i lartë kuptohet, pra është pasoja, shkaku mund të jetë një kolesterol, mund të jetë një ankth, një stres, një nervozizëm, ndonjë sheqer i ngritur e kështu me radhë. Atëherë, nëse ai di se kush është faktori që janë rrit tensionin, të mundohemi t'i eliminojmë këto shkaqe. Dhe së dyti, përdorimi i hudhrës në këtë rast është i mrekullueshëm. Edhe është antivirale, pra më mbron nga gripi dhe kur përmendëm që koronavirusi, efekti i dytë negativ i tij në organizëm është që ky fillon që të helmoj ose të toksifikoj organizmin. Atëherë, përdorimi i hudrës e minimizon këtë proces. Përdorimi i çajrave bën që organizmi të detoksifikohet, të pastrohet, që do të thotë nxjerr jashtë këto edhe këto qeliza të vdekura në frontin e luftës, por edhe një kohësisht atë ujin që mushkrit e përdorin për të mbytur gjithë këto trupat huaja që janë futur në brendësi të alveolave. Qa? Pra, përdorimi i këtij çaji më kryen dy funksione njëherësh, që këta me tension të lartë mund ta kenë çajin me agulice, me dafin, me lule murrizi ose me frutin e murrizit dhe një kohësisht propolisin me rigor. Për personat që janë dhe që vuajnë nga tiroidet, doktor, që shpesher japin dhe këto simptomat e mosmarjes mirë të frymës, apo jo? Po, e kuptoj, pra, si të thuash, gjithë vështirësia e këtyre personave të smurur me këtë COVID-19, është që kanë vështirësohet frymarja tyre, aq më tepër, kur edhe tiroidet fillojnë që aty në pjesën ku ato janë vendosura, pra përballë trakes,
fillojnë që ta vështirësojnë të frymëmarrje. Atëherë, mund t'ju rekomandonin këto gjëra. Mund të gjojnë ata persona që kanë munges të jodit, krasë medikamenteve, mund të marrin edhe nga i kokër me glikoare. Pasi kjo në vetë vete ka vitamin C me shumic, shumë herë më tepër se limoni, por ka edhe jod që ky grup njerëzish kanë shumë nevojë për të. Së dyti, mund të marrin me këtë lëngun e hudrës, ta lyejnë këtë pjesën e gushës komplet dhe të bëjnë një, si thua, një dezinfektim të parafërt të tiroideve, në mënyrë që shkalla e inflamacionit në këtë pjesë të filloj të më ullet. Ose nga ky pongji me pak rahi dhe hudra të marrin dhe të lyejnë sigurisht një ose dy herë në ditë edhe gushën tek tiroidet. Ndërsa, kur ta kanë të prici jodi, bima e mrekullueshme që është për këtë grup njerëzish dhe që ne e kemi provuar shumë mirë edhe me prova laboratorike, është përdorimi i bimës së likopsi ose përdorimi i farave të avokados. Po likopsi ose hithës buta, si të populli është i bimë që gjendet shumë në ullësirën përndimorit Shqipërisë. Për personat, doktor, dhe një pyetje nga mesazh shkruesit, për personat të cilët vuajnë nga reumatizma. Po. Përdorimi në kushte shtëpiake, çfarë mund të përdorin gjatë kësaj periudhe? Atëherë, gjitha viruset që futen në mushkëri, mbasi këto si thua se kanë pushtuar mushkërinë, tentojnë që të shkojnë nëpër kyçe, ku aty e quajnë veten si më të sigurt, më të qetë dhe ndërkohë që një person që ka reumatizëm e ka patur diçka problematike, prania e këtyre lloj viruseve fillon që t'u ashtojë si t'u ashtë atë pragun e dhimbjes dhe vështirësia e tyre në ecje mund të jetë më e madhe. Atëherë, për ta minimizuar këtë, për ta ulur pak atë fibrinogenin, kudo që këta ndodhen, mund të përdorin një çaj me lëvoret e shegut, i cili që sot shumë mirë dhimbjet e kyçeve. Në qoftë se kanë atë çaj në reumatizmës, mund t'i shtojnë edhe pak livando edhe barblete, të përdorin atë vajnë e sinapit për lyrjen e kyçeve dhe njëkohësisht vajnë e dafinës dhe propolisin me rigon. Qartë. Doktor, gjatë komunikimit që keni patur me qytetarë të ndryshëm në lidhje me shqetësimet, ju ofroni dhe shërbimin online apo ju me post produkteve të ndryshme që për cilat mund të kenë nevojë qytetarët. Cilat janë shqetësimet më të shumta të tyre? Dhe a ka ndonjë person i cili është në karantinë me simptoma të COVID-19, drejt të cilit ju keni dhënë asistencën dhe ndihmën tuaj? Sigurisht që kemi njerëz të tillë dhe mendojnë që ndihma jonë ka qenë e saktë dhe shumë modeste. Njerëz të ndryshëm të cilët janë edhe të vetë karantinuar në përshtira, që kanë qenë me smundje të tilla, vështirësi në frymarrje, temperaturë, të moshave të ndryshme, ne ju a kemi quar këto produkte në familjet e tyre, dhe shumë prej tyre na kanë, jo vetëm që na kanë falënderuar, por na kanë kthyer edhe atë përgjigjen që neve prisnim si thua me padurim, që shkalla e agresivitetit të këtij virusi në këtë grup moshe, pra në grup moshat, qoftë edhe fëmijë të vegjël, qoftë edhe tek grup moshat e rritura, agresiviteti i smundjes mund të themi që ka qenë në vlera shumë minimale. Pra, kjo kur që neve prapërsisht, këto këshilla që neve prapërsisht japim këtu, kanë funksionuar mrekullisht mirë. Dhe gjatë këtyre 2-3 jave, ne nuk kemi bërë asgjë tjetër, veç se këtë çajin antiviral, vetëm se e kemi pasuruar me bimë të cilat, qoftë nga këto punimet shkencore që neve kemi arritur të lexojmë dhe të përfshijmë gjatë këtyre ditëve, qoftë edhe duke i përshtatur ato bimë, për shembull, me bimë që janë shqiptare, i kemi transmetuar në familjet e tyre personave dhe opinioni tyre ka qenë shumë pozitiv. Më bëhet shumë qejf, doktor, e fundit, apeli dhe mesazhi juaj për këto ditë qëndrimi në shtëpi, për gjithë qytetarët që na ndjekin. Po, kjo është me shumë vëmend, atëherë, qetësia na bën që të fitojmë këtë betejë të padukshme, por që është e egër. Dhe
Besoj se rinia e kuptojmë që ka arritur në atë fazë që po e kalit, i kalit ato frenat e durimit të saj, dhe një pjesë shumë e mirë e tyre kanë arritur që të qëndrojnë në familjet e tyre dhe të meren me studime, me punime të ndryshme, po kështu edhe të moshuar të cilët kanë arritur që ndërkohë që këta qëndrojnë në shtëpi, shumë prej tyre ne ju kemi rekomanduar që, siko ju keni punuar diku në një institucion shtetëror, shumë mirë mund të hedhësh në një libër, një dokumentacion që të mbetet për voja juaj edhe për brezat e ardhshëm. Dhe kjo kohë është shumë e mrekullueshme edhe për këtë grup njerëzish që këta të na lënë një dorëshkrim të tyre. Qartë. Doktor, ju falenderoj shumë për këshilla dhe për përgjigjet që dhatë për shqetësimet e qytetarve. Ju uroj shëndet juve dhe familjes tuaj. Do të lidhemi sërish në Skype ose shpresojmë edhe në studion javën e ardhshme. Faleminderit, doktor. Faleminderit. Ishim në këtë bisedë që zhvilluam në Skype me doktor Yllin Merjan, direkt nga biofarmacia e tij në lidhje me këshilla. Do të provojmë tani, prandaj pyeta doktorin nëse ai ka asistuar apo jo për të ndihmuar persona të cilët vuajnë nga COVID-19 dhe janë duke u vetë kuruar në kushtet e shtëpisë, pse jo edhe në infektiv ku ndodhen aktualisht, ndoshta do të updatojmë pak më vonë të dhënat nga kolegët tanë të informacionit nga institucionet përkatëse të Ministrisë së Shëndetësisë. Përsa i takon numrit aktual që është 104, 49 mund janë personat cilët janë të shtruar në infektiv. Në fakt, unë para pak minuta pata një komunikim me një 28 vjeçar nga infektivi, i cili po më shpjegonte të gjitha simptomat që kishte, ishte në ditën e 10 i shtruar në këtë, pra në infektiv, ishte duke u përmirësuar, shumë shpejt mund të dali, ishte duke realizuar madje ditën e sot me tamponin, i cili është era dytë që realizon, prej të cilit kishte dal negativ, të shpresojmë dhe në tamponin e tretë jetë i tillë, kishte pak simptoma, nuk kishte më temperaturë, gradualisht ishte duke rënë edhe temperatura, nuk më lejoj që ti përmendja emrin, do doja të provonim edhe njëherë, nuk e di nëse regjia mund të na provojë. Po, nuk ka sinjal telefoni, unë pak më herët fola me personin në fjalë, ai kishte marrë dhe një kur nga doktor Ylli Merja, pikërisht nga ato që përmendin, ndaj dhe e pyeta doktorin, pikërisht për personin 48 vjeçar, i cili më shpjegoi që virusin, infeksionin e kishte marrë gjatë kontaktit me një kolegun e tij. Unë do të tentoj ta telefonoj personin, sepse më premtoi që do të kishte një lidhje të drejtë për drejtë me ne. Fillimisht po japim pak reklamën në mënyrë që ne të tentojmë, fillimisht për sa i takon personit i cili është i shtruar tek infektivi dhe ritakohemi nëse do të kemi mundësi ta kontaktojmë atë apo jo.